Konf Industri është për e saj për punën në Ministri së Drejtsis lidur me mungesën e plot të aktivitetit për një kohët gjatë të zyrat të regjistrimit pasurive të paluqme. Si pas informacionit të ardhë pranë Konf Industri nga bizneset delse në shumë rrethe, zyrat të regjistrimit pasurive të paluqme nuk shërbejnë për disa javesh. Konf Industri flerson se procesi rifreskimit të stafet të zyrave të regjistrimit në asnjë mënyrë nuk mund të justifikohet në byllin e shërbesës e tyre për bizneset d garave përzjedhse të personelit duhet të ishte domozëshmërisht para prish qofte dhe me komandimet përkoshme, me qëllim që punat vazhdon të pandër prer, qoftë dhe me një orë të vetë. Konfidustria do kërkoj zyrtarisht nga Krymini Sirama, por dhe nga vendimarja politike në përgjithsi të ndërhyrë në një ko sa më të shpejt pranë Ministrisë të Drejtsis, por të edhe fund, një fenomenit tjilë krejtsisht të parësyshëm dhe të papranushëm që prodhon, pasojat e rënda për bizneset dhe qytetaret, por një kosisht edhe ullë seriuzitetin institucionet shtetit shqiptar para investitorve të huaj.